Të rinjtë e qytetit të Shkodrës janë njohur nga afër me kërkesat e tregut aktual të punës në Panajirin, punon dhe studio të organizuar nga dhoma tregtisë dhe industrisë në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Përfaqësuesja Ornela Gaçe bën të ditur se përmes Panajirit, bizneset ofrojnë mbi 2000 vende pune, ndërsa universitetet ofrojnë dhjetra programe studimi që përgatisin profesionistët e së ardhmes. Interesi çdo vit vjen dhe rritet, bëhet dhe më i madh. Dhe kjo fal besueshmërisë dhe punësimit direkt që ata gjejnë. Pra, nëse vjen Panajiri në Work and Study, të duhet vetëm një CV dhe ti je direkte në intervistë dhe mund të them që kontratën mund të mbyllësh drejt për drejt. Kemi kompani që kërkojnë mbi 2000 vende pune, vetëm një kompani. Shkodrë është një nga qytetet që ka një numër të madh të rinjve që kryejnë studimet në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Leonida Peri, dekan i Fakultetit të Shkencave Pyjore, bën me dije se dy vitet e fundit është rritur numri të rinjve që diplomohen në këtë degë. Ne në Shkodër vi me kënaqësi sepse siç jemi fakulteti unik për pyjet dhe industrinë e drurit, ashtu është dhe shkolla e mesme pyjore në Shkodër, shkolla e mesme unike për specialistët e mesëm të pyjeve dhe të industrisë drurit. Kështu që vim vazhdimisht dhe vim me kënaqësi. Fakulteti pyjeve është një nga zgjedhjet e mira, veçanërisht për rrezet që kanë mbulesë të madhe pyjore, sepse është një profesion i cili bazohet mbi natyrën që është sot nga gjërat më të rëndësishme që kemi. Ajo që unë do theksoja si vjet përveç programeve tona tradicionale të inxhinierit të pyjeve dhe inxhinierit për punim drurit, jemi në përpjekje për të hapur një program master shkencave me Universitetin e Bokut në Austri, Vienë. Kemi filluar që vjet dhe besoj që do ta plotësoj me kujdes. Pra, zgjedhjet janë të shumta, por besoj që zgjedhja që bie mbi ne është një nga zgjedhjet më të mira. Të rinjtë Shkodran kanë ndërzuar CV-t e tyre në stendat e bizneseve, por edhe universiteteve shtetërore dhe private, ku duan të vazhdojnë studimet. Kjo si një urlidhëse që i ofron edhe më tepër me kërkesat e tregut aktual të punës.